Zonja Ministre e Mbrojtjes, ju premtoj se unë dhe efektivi Anijes Lisus dhe shërbej me nder Republikës së Shqipërisë. Suksese. Faleminderit. Niset nga porti i Durrësit kontingjenti i dytë prej 21 ushtarakësh i Anijes Lisus për në misionin në detin e Gje. Familjarë të shumt përcollën të afërmit e tyre duke mos u penguar as nga moti i keq. Emrin ti? Ajla. Ministre e Mbrojtjes Mimi Kodheli i dorëzoi flamurin shqiptar komandantit të Anijes, duke theksuar se trupa prej 21 pjesëtarësh do të vijojë të mbështesë misionin e NATO-s në detin e Gje, në mbështetje për të përballuar valën e refugjatëve dhe problematikën që sjell ky fenomen. Është i tillë sa ne të jemi një vend i rreshtuar me dinjitet në listën e vendeve që mbrojnë vlerat e demokracisë dhe drejtave të njerëzit. Ndaj, duhet ju përgëzoj nga zemra dhe t'ju them faleminderit, që nuk është asnjëherë e mjaftueshme sa herë që o ta them, për çka bëni për vendin dhe për botën që na rrethon. Misioni në këtë operacion është monitorimi i hapësirës detare në bashkëpunim me autoritetet e Greqisë, Turqisë dhe misionin e BE-s Frontex për ndërprerjen e linjave të trafikut dhe migracionit të paligjshëm në detin e Gje deri në një situatë të qëndrueshme.